Kushe le të rrisësh fëmi vetëm, ti esh një single mother, thonë Amerikanën. Se fëmijët nuk i rritë vetëm dashuria, i rrisin edhe sakrificat edhe gjërat e tjera. Amerika është shumë e egër. Edhe kushe qanë Amerikën do të thotë që të tjerat vëndet nuk i ka përgjë, as pak. Unë isha shumë e re, edhe të rrisësh dy fëmijë dhe të rrisësh mirë, mirë as ka fund. Po të rrisësh mirë, edhe të rrisësh në gjitha normat e edukatës, e tjerë kërkon shumë, kërkon dhe vetë mohim. Dhe në fund të ditës, ti thua, është detyra ime si prind që e bëj, dhe e bëj shumë mirë, por edhe nuk pret që të ta di, fëmia. Po do ta shikosh, do ta shikosh që atë që ti ke mbjellur, po e korë diku. Dhe unë me Marko dhe me Gjorgjën, sot e them e plot gojën, gjitha sakrificat dhe çfarëdo që mbolla e kam korur, sepse të dy janë fëmijë shumë të mirë. Edhe ma ka një justifikum mundimi.